Këtë të diel, besimtarët ortodoks dëgjuan në meshën e kësaj të diele atë pjesë ungjillore ku vetë Zoti Jezu Krisht shpall dy porositë më të rëndësishme për çdo njeri. Në pjesën e sotme të ungjillit, një mësues i ligjit për ta vënë Jezu Krishtin në pozitë të vështirë e pyet: "Mësues, cila është porosia më e madhe e ligjit?" Krishti ju përgjigj: "Të duash Zotin Perëndin tënd me gjithë zemrën tënde, me të gjithë shpirtin tënd dhe me të gjithë mendjen tënde. Kjo është porosia më e madhe dhe e dyta, e barabartë me të parën, është të duash të afërmin si veten tënde." Pra, porosia e Perëndis është e qartë, dashuria shpreh qenien më të thellë të njerëzit. Dashuria ka përzen instiktin egocentrik dhe e bën njeriu shoqëror, por kjo porosi nuk është e lehtë, sepse ajo që mbi zotëron në marrëdhëniet njerëzore është interesi personal dhe synimi për të fituar, dhe pse dashuria për Perëndin është një kusht paraprak për plotësimin e shpirtit tonë. Siguria për dashurinë dhe njëri dashjen e Perëndis dhe falënderimi për mëshirën e tij krijojnë një ngazëllim shpirtëror, një atmosferë gëzimi dhe kënaqësie në mendje dhe në shpirt. E falenderoj Perëndin për dashurinë dhe për mëshirën që ka për ne, por edhe për të gjithë njerëzit. Perëndia nuk ndëshkon dhe nuk merr hak mbi ata që nuk ju shërbejnë interesave tona. Nuk është organi ndëshkues ndaj kundërshtarëve tan. Perëndia është burimi i pashtershëm i dashurisë dhe i faljes, që ofrohet dhe u shërben me dhurata të gjithve, të drejtve dhe të padrejtve, dhe atyre që e duan dhe atyre që e shajnë. Është i shenjti dhe i trishenjti, fuqia e të cilit është mëshira dhe falja, dashuria e pashtershme. Prandaj, me të gjithë sa duam të jemi fëmijët e tij, t'i ngjasojmë. Duhet pra që të parët ne të duam, të falim dhe të punojmë të mirën për njerëzit tanë, të afërm dhe për shoqërinë tonë.